Maqedonia dhe Shqipëria do të bashkëpunojnë ngushtë për gjatë vitit 2018 me qëllim integrimin e dy vendeve në bashkimin evropian. Për këtë qëllim, zëvendës kryeministri i Maqedonisë Bujar Osmani ka zhvilluar disa takime në Tiranë, ku me ministrin Ditmir Bushati është theksuar pikërisht koordinimi punës. Në fjalën e tij, krye diplomati shqiptar nënvizoi se viti 2018 do të jetë vendimtar. Si ne ashtu dhe Maqedonia presim që 2018 atë jetë një vit përcaktues për rrugën tonë të mëdhenjshme në procesin e integrimit evropian. Shpresojmë dhe urojmë me gjithë zemër që për Maqedoninë të jetë edhe për sa i përket procesit të antarësimit në NATO. Ky konstatim i unë dhe kjo pritshmëria jona bazohet mbi stadin e reformave. Edhe zëvendës kryeministri i Maqedonisë Bujar Osmani u shpreh se strategjia e Europës për Ballkanin Perëndimor nuk mund të jetë e besueshme pa Shqipërinë dhe Maqedoninë. Ne në Maqedoni 2018 ne kemi shpallur në një dritare të artë të oportunitetit për të bërë një hapërim drejt integrimit në BE dhe në NATO. Kemi disa pika të rëndësishme siç i përmendi ministri në vitin 2018, e para është ajo e strategjisë për zgjerim, e titulluar si strategji kredibile për Ballkanin Perëndimor. Vlerësimi jonë është se kjo strategji nuk mund të jetë kredibile pa pasur Shqipërinë dhe Maqedoninë brenda në të. Më herët, zëvendës kryeministri i Maqedonisë Bujar Osmani u takua me presidentin e Republikës Ilir Meta, me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi si edhe me kreun e opozitës Lulzim Basha. Në fokus të bisedave të zhvilluara mes tyre ishte bashkëpunimi mes dy vendeve dhe miratimi ligjit të përdorimit të gjuhës shqipe në institucionet shtetërore të Maqedonisë.